Kolektori që shkarkon ujrat kulluese të Torovicës nëpërmjet hidrovorit të Baldrenit ka nxjerrë sot edhe peshq të ngordhur. Kjo situatë është vërejtur tek ura e Muratit që lidh kolektorin me Lumindrin. Edhe nga pamjet duken peshq të ngordhur dhe ky është rasti i përsëritur, por pas një shpjegim nga institucionet mjedisore dhe pa autor të ndëshkuar. Brenda këtij viti kjo është hera e katërt që ngordhja masive e peshqve është e dukshme, por institucionet vazhdojnë të heshtin. Inspektoriati mjedisor, Drejtoria Rajonale e Mjedisit dhe IKMT marrin mostra dhe bëjnë monitorime, por asnjëherë nuk kanë shkuar tek ndotësi. Dyshimet janë se kjo situatë krijohet nga shkarkimi i ujrave të ndotura në kolektorin kulluës të Baldrenit, që më pas derdhen në Lumindrin, por askush nuk ka shkuar për të analizuar dhe vepruar për të parandaluar përsëritjen e pamjeve të tilla. Dëmtimi i mjedisit ujor është një vepër penale që mbetet e pandëshkuar, sepse askush nuk ka për qëllim të mbrojë mjedisin që vazhdon të përkeqësohet.